Dita aty është ora 11 e 11, në fakt në orë 11 është parashikuar për të nisur kjo mbledhje, nuk dihet se si do të shkoj, por tensionet nuk mungojnë. Dëgjuat në pak momente atë prononcim të zotit Klosi, për kariket leti mbajnë është shprehur vendin ma ka dhe në populli. Por rikthehem tek Osmani me informacionet e fundit, po Osman? Atëherë ka një debat që po zhvilluat brënda kësaj sale ku do të pritet të mbahet dhe ishte parashikuar të mbahet mbledhja e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore midis Flamur Nokës dhe bashkëtarit Partisë Socialiste Damian Gjiknurit në lidhje me atë se çfarë po ndodh. Pra ka një debat verbal me akuza ndaj palve nga ku Damian Gjiknuri shkoi për të ulur në vendin e tij si bashkëtar i kësaj reforme, por që nuk është lejuar dhe nuk lejohet nga deputetët e opozitës, të cilët kërkojnë bllokimin e kësaj pra kësaj tryeze që do të mbahet ditën e sotme, ndërkohë që e thash i vetmi deputet i cili është larguar është Bledi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, ndërkohë që nga ana tjetër është në pritje, jemi në pritje në fakt të ardhjes së deputetëve të cilët janë të Partisë Demokratike zyrtare, të cilët pra kanë lajmëruar dhe kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, por që ende nuk kanë mbritur në këtë sallë, pra ku është parashikuar pra të mbahet kjo mbledhje dhe duke parë dhe zhvillimet do të mbetet për të parë nëse ata do të vinë apo jo në këtë sallë ku pra pritet të mbahet kjo mbledhje e rëndësishme e reformës zgjedhore. Ku e thash, aktualisht është duke zhvilluar dhe një debat me tonet larta në fakt mes Flamur Nokës dhe Damian Gjiknurit, ku të paktën sipas asaj që dëgohet, mesazhi thotë zoti Noka është i qartë, nuk lejohet rama reform. Po, Osman, një moment për të fokusuar tek këto pamjes, ato që sapo përshkrove, po i shohim edhe përmes pamjeve, zoti Noka, zoti Gjiknuri, Saljani është në këmbë gjithashtu. Nuk e di nëse është mundësia për ta dëgjuar me audio. Ka zhurm në fakt, nuk është se dëgjohet, por me gjitha të, nëse mundesh ndoj një fjallë Osman në ta dëgjosh, na e zbardhësh, na e përcjellësh, sepse me sa duket është me tonet larta. Në fakt, është një mbledhje e cila zhvillohet vetëm me tonet larta pa tjetër, ku ka një loj përplasje mes palve sa i takon kësa që farë po ndodhë. Në fakt, është zoti Damian Gjiknuri. Nuk pa mundësi për zhvilluar mbledhjen. Fatkesisht këtu edhe atë që pretendojnë zotin Bilbashi nuk e kishin sjell. Edhe Ali Ben siç duket nuk e kanë lejuar të vijë për shkak të akteve vandale. Më nuk e di se opozita duhet të jetë e para interesuar për të bërë reformë zgjedhore në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse siç është ky komision. Është zgjedhja tyre, nuk mund të them. Komisionet e tjera i keni kaluar online, a do kaloni edhe këto online? Çdo gjë do të njoftohet në kohën e durë. Do ketë mbledhje tjetër? Patjetër që reforma do të ecë përpara dhe në fund nëse opozita nuk do të bëhet pjesë, do gjenë në një mënyrë që reforma të shtyhet përpara. Edhe në konsensus strategjik në të opozitës kërkojnë ta shkruajtar tjetër zoti Gjiknuri. Nuk është çështje e këtij komisioni për ta zgjidhur këtu. Unë kam një mandat, siç ka dhe opozita i mandat, këtë vit. Pra, dëgjuam zotin Gjiknuri, jam ndërkohë drejt për drejtë me Osman Stafën, aktet vandale nuk lejuan Ali Beajin që të jetë i pranishëm, u shpreh Gjiknuri, apo jo Osman? Po, kjo ishte deklarata e zotit Gjiknuri, e bërë pak minuta më parë teksa duket se socialistët u dorëzuan përpara asaj se çfarë kishin organizuar deputetët e opozitës për bllokimin e kësaj mbledhje të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Ndërkohë që deputetët e opozitës janë brenda seancës, brenda kësaj sale mbledhje. Tashmë me largimin e socialistëve do duhet parë çfarë forme do të gjejnë, nëse do ta anullojnë këtë mbledhje ditën e sotme apo do të gjejnë një formë online ashtu siç ka ndodhur me komisionet parlamentare, të cilat
janë bllokuar nga opozita dhe nga ana tjetër ato janë zhvendosur online. Pra mbetet për të parë nëse do të ketë apo jo një zhvillim të tillë sa i përket mbajtjes së mbledhjes komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, ndërkohë që nga njëra anë zoti Gjiknuri deklaroi se më interesuara për reformën zgjedhore është vetë opozita, ndërkohë që nga ana tjetër deklaratat e opozitës kanë qenë se vetë majoranca nuk ka lejuar votimin e ndryshimit bashkëkryetare të reformës zgjedhore, pra ndryshimit që ne kemi publikuar sa i përket Enkelejt Alibejajt, pra zëvëndësimin Enkelejt Alibejajt me personin tjetër, deputet partis, pra të shumicës opozitës, Oerd Bylykbashi, gjë e cila nuk është pranuar dhe që zoti Gjiknuri u pyet teksa dolëm po dilte nga kjo mbledhje dhe ai deklaroi se nuk është kompetencë e këtij komisioni për t'u përgjigjur deklaratave të tilla dhe pyetjeve të gazetarëve. Të paktën brenda kësaj sale qëndrojnë vetëm deputetët e opozitës, pra të cilët vazhdojnë të qëndrojnë dhe të blokojnë salën ku pra do të zhvillohej kjo mbledhje e komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Do mbetet për të parë, a do të kalojnë online, do të anullohet apo do të gjejnë një vend tjetër brenda kryesisë kuvendit ku mund të tentojnë mbajtjen e kësaj mbledhje deputetët e Partisë Socialiste dhe deputetët e Partisë Demokratike Zyrtare. Po, faleminderit për momentin Osman, por do të qëndrojmë her pas here për të qënë raportim live për të përcjellë çdo informacion të fundit që vjen nga Komisioni për Reformën Zgjedhore. Situata është kjo deri tani të nderuar shikues. Kemi ndjekur ato çka kanë deklaruar zoti Klosi, zoti Gjiknuri, janë larguar deputetët socialist, ndërkohë që të opozitës vijojnë të jenë brenda, ka patur tensione dhe debate mes Nokës dhe Gjiknurit, por kështu edhe Salianit, momentet që ju po shihni në pamje, filmuar vetëm pak çaste më parë, nuk dihet se si do të vijohet tani me Komisionin e Reformës Zgjedhore, nëse do të ketë një vijim online apo do të ketë një shtyrje të tij. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi më njëherë për t'ju dhënë informacionet më të fundit.